Kryekuvendari erdhi i pari, e pas ti edhe kryeministri. Të shoqëruar edhe nga varësit e tyre, këta erdhën në emergjencë, por nuk po kërkojnë intervenim për vete. Kadri Veseli e Ramush Haradina janë këtu për të përuruar renovimin e emergjencës. Por kur e kryen inspektimin e dolën para kamerave, patën dilema se kujt i jepet merita për këtë punë. Jo, këta ju, ose ministri. Jo, ose qeveria fillon, se qeveria ka aplikime, e na jemi si kuvend me rapa, 100%. Kryeministër. Ne jemi në qeleci, ministër dhe. Faleminderit shumë. E kur ju dha fjala ministrit Ismaili, ky tha se me 450.000 euro të investuara nga digasteri që vete udhëheq dhe që KUK-ja u përmirësuan kushtet e punës në këtë institucion. Qytetari nuk ka nevojë më të mendoj ta sjell dikush të mirët me të, do të mirën stafi personeli. Më pas fjalën e mori kryeministri. Ky si rallëherë këtë hën pati vetëm lëvdata. Ne i kemi mjekët dhe personeli mjekësor më të mirë në botë. E kryekuvendari dha disa premtime. Do të ngrisim pagat. Madje Veseli premtoi se nga qershori i vitit të ardhshëm, barna do të jepen falas, derisa premtimet nuk i ndali. Nga viti 2020 pastaj do të participojnë edhe qytetarët për arsye se sigurimi shëndetësor arrihet nga kontributet, po një dego ata cilët nuk janë të punësuar, ose kanë punësim cili është si që është bujësia e këtu, prap një do t'i supportojmë. Për premtimet e Veselit u kërkua një përgjigje nga kryeministri, por që nuk ju dha fjala nga kryeparlamentari. Po kjo është hapi i parë si po hym fuqi sigurimi shëndetësor. E krejt në fund të konferencës, premtimet për të njëjtat gjëra pati edhe kryeministri, derisa këtu nuk ju la hapësirë që të flasë i zoti i shtëpisë. Por tek pasi shkuan politikanët, drejtori i SKUK-s, Basri Sejdiu, tregoi detajet të investimeve. Ne me këtë investim që është bë, komplet infrastruktura është ndryshu, po është bërë edhe digitalizimi, mjekësisht është shtu stafi dhe pajisjet të gjitha janë të reja. Si pas ti, regullimi qendrës do të ndikoj pozitivisht në trajtimin e rasteve, pasi që numri pacienteve që kërkojnë ndim arrin deri në 650.000 brenda një viti.